Ambasadorja e Kosovës në shtetet e bashkuara Vlora Çitaku ka reaguar pas publikimit të certifikatës së saj të lindjes në Këshillin e Sigurimit të OKB-s nga ministri i jashtëm serb Ivica Dačić, përfaqësuesja e Republikës së Kosovës në organizatën më të madhe botërore e cilësoi këtë si një akt të ulët të autoriteteve serbe, që dëshmon se Serbia e ka vjedhur dokumentacionin e Kosovës. Serbia vodhi regjistrin civil, regjistrimet kadastrale, artefakte e të tjerë. Ata nuk kanë turp dhe nuk e fshehin një gjë të tillë, ka shkruar Çitaku në profilin e saj në Facebook. Në seancën e OKB-s, shefi i diplomacisë serbe paraqiti një certifikat lindje të Serbisë që mbante mbi emrin e Çitakut, duke thënë se shtetëse e Serbisë dhe se kur nuk ka hequr dorë nga kjo shtetësi, ndërsa theksoi se certifikata ishte në gjuhën serbe dhe shqipe, si për të treguar se Beogradi nuk ja kishte ndaluar shqiptarëve përdorimin e gjuhës shqipe. Përplasje mes të dyve pati edhe për kryetarin e lëvizjes vendendose Albin Kurti. Çitaku kujtoi se ai kishte qenë i burgosur politik në Serbi kur Dačić ka qenë ministër. Më herët në një fjalim emocional që zgjati më shumë se 20 minuta, duke e kaluar disa herë 5 minutën e lejuar të fjalës, Dačić me fytyrë të skuqur pat folur për ato që i quajti të drejtat e mohuara të serbëve pas shpalljes së pavarësisë së Kosovës, duke thënë se që nga ajo kohë nuk ka pasur asnjë përmirësim sipas tij në jetën e serbëve dhe jo shqiptarëve në Kosovë dhe Metohi. Ndërsa David Clay, koordinator politik në misionin e Mbretërisë së Bashkuar pranë OKB-s, tha se Beogradi dhe Prishtina duhet të vazhdojnë në vendet e tyre me gjykimin e krimeve historike.